500.000 metra katror tokë kullot u sekuestruar në Ksamil nga prokuroria e Vlorës pas dyshimeve se ai ishte përfituar nëpërmjet dokumentave të falsifikuara. Akuza thekson se toka e cila ndodhet pranë ndetit është marrë në pronësi në mënyrë të palishme nga trashëgimtarët e ish-pronarit Resul Pira. Por si arriti prokuroria e Vlorës të zbulojë këtë aferë? Ishin materialet e referuara nga Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, ato të cilat krijojnë dyshime se sipërfaqja e tokës ishte përfituar me dokumenta të falsifikuara nga një vendim i gjykatës të vitit 1996. Në dosjen e aplikimit, prokuroria evidentoi se gjendej një vërtetim i hipotekës së Sarandës së vitit 1995 i origjinal, në bazë të cilit vërtetohet fakti se kjo pronë figuron e regjistruar në emër të Resul Piros. Por prokuroria ka kryer edhe një ekspertim grafik mbi firmat e gjyqtarëve dhe sekretarëve që ishin shënuar si të pranishëm në seancë për njohjen e kësaj prone në favor të familjarëve të Resul Piros. Ekspertiza zbuloi se vendimi i gjykatës i vitit 96 është tërësisht i falsifikuar. Duke qenë se ky vendim gjykate ka shërbyer për veprimet e mëtejshme për njohjen, regjistrimin dhe tjetërsimin e pronës, prokuroria e Vlorës sekuestroi të gjithë sipërfaqen deri në përfundim të hetimeve, ndonse një pjesë e saj u është shitur personave të tretë.